Presidentja Vjosa Osmani ka kërkuar që Kosova së bashku me shtetet e bashkuara ta përgatis draftin për statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pasi tha se marveshja drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë e arritur gjatë këti viti nuk është perfekte, Osmani e cilsoj obligim ndërkombëtar që duhet përmbushur. Ne duhet të ulemi me shtetet e bashkuara të Amerikës, të përgatisim draftin ton, draftin e Republikës së Kosovës. Unë mendoj që kështu është zgjidhja. Të ulemi me partnerët tanë në SBA, të prezentojmë para sekretarit të shtetit Amerikan draftin ton, i cili është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, në përputhje me letrën e Mogherinit që garanton që nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Komenti i Bashkimit Evropian në lidhje me qëndrimin e presidentes Osmani për hartimin e draft statutit të asociacionit ishte i shkurtër. BE-a u ka prezantuar idejt dhe pritjet partnerëve në disa raste, së fundi madje në deklaratën e 27 shteteve antare të BE-s. Teksa e cilsoj si ha pozitiv të presidentes, politologu Fidanukaj vlerëson se nuk është momenti duhur të flitet për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në fakt, është një lajmë i mirë për arsye se ja përgjigje kërkesat faktorit ndërkombëtar rreth kërkesave të vazhdueshme të tyre për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Për momentin mendoj se nuk është koha e duhur të bisedohet as rreth asociacionit, por as rreth temave të tjera, cilat janë rreth bisedime për arsye se kemi tashmë rastin e aktit terrorist dhe i gjithë fokusi i institucioneve të Kosovës duhet përqendrohet në demilitarizimin e asaj pjese. Deri më tani për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe kanë qarkulluar drafte si draft statuti i ekipit menaxhues, ekip ky që u shkarkua më pas, draft vizioni kryeministrit Albin Kurti, draft statuti kryeministrit Edi Rama dhe draft statuti hartuar nga një organizatë gjermane. Derisa qeveria Kosovës friksohet se një asociacion një etnik do të mund të cenon të funksionalitetin e shtetit, faktori ndërkombëtar vazhdimisht ka insistuar në formimin e tij, që është edhe kërkesa kryesore e Beogradit.